program që kemi hap shumë mirë ashtë dhe në rratë parë duhet falëndëru dhe duhet uru jetë gjatë dhe inshallah nga kanë vetëm përmirësim në shtetë dhe në jetën e tyre. Se bluzët e varda janë me të vërtetë dhe me fanë virën e zjarë i tamam si që me kanë para topit e mitaluzit që ashtë janë para vdekjes edhe këta. Por vetëm i gjatë kisha onë me jalë me fanë përsan që që dhe i japë me jalë me të vërtetë amono shumë dhe të mund për t'ju dhanë shpërbime, por vetën mos t'i rejë, mos t'i gjenirje, janë, se ta janë, dhe me fanë shpëtimtarë, për mu ashtë zoti i dytë në tokë, Mihal, doktorata, unë ma parë shkoj edhe palëm para, Mihal, spitaleve, se sa para kishtë dhe gjaminave, se aty ashtë shpëtimi i jesë, zoti kjosë me to, zotë, i shalë dhe përjë zoti muarë, bërës mos bërësit, dhe mjekësia juën, prom kujtu që me të vëtet, ashtë të shenjë e vetë, po këdori një nga matë në rumet e matë respektumet një alë, më thanë edhe në Evropë, edhe në Itali, po japin kontribut dhe më thanë shumë uvërë, po dalim e hatë të papëjtushëm për shpëtu jetën e njerëzve, nuk po kanë prikë asë vekin e tyre, për me që i panërëj dhe kushto që të ketë vëjtje, në maja tëne po banë një mkatë malë. A një mkat tepët ma banë në qosë ka kur vrejtë për bluzët e barë dhe sot për mjëksin tërë. Pa vashtë e shme janë, do të ketë lodhje dhe me thanë fizike, menore e tjera, por ata janë për t'i panëru, cili do të qosë, janë, duhet marë një konsiderat tepët mave dhe unë për vrejti, edhe kushtë dojë, nuk e ka besu nërëta, se ne pa kanë anë janë njërës, kaq mi hajtë me thanë të përkushtum për jetën e ju, me pas një mjekësi, kaq shëmullore, jatë ashtë ma djeni që i këna, ma të kushtë që i këna na, jatë, na të kisha pas edhe kushtë pak ma të njëra, me hajtë me pas, me hajtë, kështë rëstike, me pas makina gjana, na dështisa të me thanë, rëni ma i pari, të me thanë më botë, jatë, për shemë që i këmë thanë ta, për atë, pa unë përredi edhe gjithë do të panëmeru, jetë gjatë kënë i shalë a zëtë,